Ja, Jump ist es mir. Nuk me ty s'fut e më bërë follow, se këtu Ja, duhet të shikojnë. ja, ma normal që s'fut e t'askun, dhe për follow t'in dhe, faktikisht. A më seriosisht, a e t'u tal tani? Pa, po qa për follow fut e shti, si tani që kam jo, 6.000? Jo, s'fut e më bërë follow me ty, seriosisht. Po për qa fut e? Kod me bë mua bet. Qa mua bet, a ke bo seks sot? Jo. Sa e njarë bo seks? Po t'ja, ke bo sot? Kam bo seks, i kam bo seks në natën. Sa e nja bo seks? O, ka lëtë ke Manuelin. O, Manuel, përshëndes. Kam bo seks, sot. Okej, pra, përshëndes Dionisin. Ja, më përshëndet, ka dusht, i përshëndet, po. I përshëndet, si që janë këtu, por janë shumë komende, sa që ka e mpil. Trego mu ti, cënë ti. Ore, se desha me thonë një mabet, po nuk dua që të ma mbillësh dhe të ma rëshinat, asë shasha si lojgjët, a them apo mos të them? Mos e thuj. Okej. Okay. Ne, për gjokë, si ku e ke gjokë, se të bërë që të bugra që i ke pas gjithmonë, që vdicëshim të shifshim gjokësin të në të bugrë dhe bërë të tyra të ma njëshme dhe... Edhe ti? Ja dhe unë. Po si ka mundësi? Po i ke shumë të mira. Faleminderit. E ti e shumë e mirë. E rofre, dhe bëjmë seks kur din Shqipëri? Po e bëjmë, e bëjmë. Sa herë do e bëjmë? 5 ditë herë. Në ditë apo në mujë? Në ditë, në ditë. Ata, Lukësha, kur ishë ti? Në Amerikë. Po në Athinë, moti, kur isha unë. A në Athinë, rej? Po. Tal ka e di? Jo, më s'kam karë. Do t'au. Qa keti? Pra të që kam femat. Kjo është lesbike, thot Auril. Qa t'lajvi. Ej. A. Gjire pa kaj në shi. U qyqa. Se i shpifur, kam shumë frik. Rap, gjire pa kaj. Kam shumë frik. A, ma gjire. O, quna, pa ato që se dim kjo është e travestit. Se që kemi shpikur akoma. Dhe që ti ke karë. Se ti ma ke parë mu? Si ma së mjefë mundi, më harrove ka shpit? Po jo, ti më duke se më harrove mu. Jo, unë përthem pra që ke karë. Po, a e mërë të beshtë suna të ani? E ka karë... Sa veta e dalin këtu pro që unë të nëzirë këtu live? Nëzirë... Jo, nëzirë pa kofshët ose qokësën. Are, rrush. E, po mere këtë chat live-i se është një femër, super. Nxire, nxire dhe hetë gjokësi? Jo, se bëj screenshot e gjërë. Ah, ma së që rru kaj. Ikë në kanë jetë një YouTube, në kanë dhe gjeneru fare. Palema, ma së rru i kaj, për desa kena dalë gjithë, e kaj, pirë, ma së rru i pirë, nxire, rrinë e kaj. Mos vdek shkurë, je shumë... A, shite, shite, shite. Rëpë në zire. What? A i fix... Për jetë një me lale. Zire, zire të kapim 7.000 të shqipë. Sona do më shkuat 10.000 lajve, du më i shqipë të rekord Shqipëri. Shja motrën. E! Kur da mbëllu shumë mua, do futesh me një super... Pjev? Pipa. Kush është? Qatë lajve i shkuat. O, dhe la, është ajo... Jo, është gotë. Është dhe një gotë, aja flokuqa është? Ja, po se këtë përgjigje futa të e kështë super. Mëzirë dhe një hetë gjokësin, o, që Allah, mëzirë pak lapin, mëzirë. A më më të shimë. Bëja këfon, që e kemë një për lëpore ti. E, po ti sa vjetë vajtë, më? Sa ka vajtë, nuk vanë, Robi Lale. Sa vjetë që e? Sa vjetë që e? Ja me shumë vjeqim. A pra thëje? Po pse do t'a them unë? Ka, kuriositet. Pa ja me lale, aftu e pëdale unë këtu t'them sa vjeqim. Okej, okay, po t'a them unë. Ha, sa vjeqim. 24. Zire pa klapë, zire.
Po kofshet as IKEA aty me vendit të tanë gjirë kje. Jo, jam invalide. Invalide? Po. Invalide ke qenë gjithë tjede një mëj. Po ti si ke koptur. O sa buga je mëj. Që pëllë rëmë nga qëllë. O të hek qa buzën mëj. Po ti e të përre. O të fuq qa kaj mëj. Ua, sa i shpi furie, për zotin, kam shumë furi. 17 është sot njëri. Pa, u te fuqa lumin, moj. Qa ishte kjo fundit? Lum, lum është lum. Lum, lum, lum për, lumi për në... U te fuqa lapin, moj. Ore, Minut. Po ki që që thot? Ale mas më përmeni rëp të smung të mu, është hera pa e fun që përmeni rëp smung. Po i bukuroshe. Pa më të uaj. Me donë ti mua? Shumë. Do e jepi jetën për mua? Kam shumë frikë, po. Si ke frikë, moj? Kam shumë frikë. Që më duke që si manjak, si pervers të mu. O ma! O ma, dhe më shi e genë. O ma, kam shumë frik. E, se rruga mami, nuk e rruga ka e mami për vëhish. O ma! Kam shumë frik. E janë vejtë, mëre. Mame të përdo në ugu, shtekë se ruka e mama, si duke të bërti t'je mamë, nëse të përgjita jelë, do të falin sa gamin. O genë! E se ruka e kur vdek vlajnë. Vine, vine të shimë për dek, që aty se ruka e kur vdek. Po është dira me kytë që do vi. Pa, me kytë që pa, fundën për gjërtaj, ka skitea, skitea, ti me vjela i gjatë. Ska që ka e me vjela, Ok, hajde posh dritare, sta dritare. A ke dritare ti moj? Pa, do t'a tregoj. Zire pa. Oh, se më qove nga vëndi që plak një morti. O ma, okay. Kam shumë frik. Bë, e, rektu, rektu, bërti pak ma, nëse vjen mami, nëse përgjishet mami, dhe për... të fari sa. O ma, u që shë pëkallon njëri të gëtë moj? Për, bërti ti he, bërti ti o ma, he. Për, pëkallon njëri, për. A me shëllash për që shimë bëth. Po që kësë të lërësi është tuaj, si do vikë tuaj? Bërti ti herë, o ma! O ma! Që ishe dhe ma njëzit të së mandurë? Se rukaj në kush më dhe guaj. Ja. Bërti ti dhe herë? O ma! Se rukaj në kush. E, seks! Ela, dole, file dima, e 7000 live. Ela, dhe... I kam si e modë, kam firë rekord, e lani 7000 live. O ma, kam shumë frikë. A, qift mami më bëfë. Qift ty, shala. Dzire pak gjoksin. Dzire pak gjoksin dritaj. O, Juli, po ti ca kema? Rik, më shkoni me mu. E, ajo i bon halasot. O, Klau, jemi të reshok të Genti, Arioli dhe Lano, kur do dojë të vinda i pari? Për ti pa, o ma... O ma! Rëp, a thonë të ta shi mami. Filip, o na, në dy omërës. Oj, oj, o flor, po ti qa ke o flor? Më si jep reklamë këtë njëllëve, po. Kua mami? Se? O ma! Se rukaj, a thonë të të palu mami, boj, po i këshet mje, se për zote... Ua, sa i shpi furje! Për zote sta... Sa u i gjëshime, cilë nga... Një në Greqi ka manjaka një, rëp, dhe... Të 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 përdonu, dhe shi zote i dinit, zote të madhe ti, Allah, O zote, amin, amin. Të qenëm? Po. Zire pak gjokës, më zire, zire gjokës. Ja, e, për te kaq manjak, kaq pever, që duhet sa ishë të putet një femër dhe të është gjirë gjokës, në gjirë të të gjirë ata. A s'ke pa në i helu? Për jo më nuk ka si s'kam pa, për, kam shefëse. Ti, ti e nëzirë gjokës, në hanë nëzirë. Ja. Nëzirë pak. Po ku ma nge pati mu? Nëzire me sutina, fjet shumë takë. Po ja din ti nje me sutina, se po s'dolla dhe unë, po më... Me sutina, ta shumë me bluze.
Hajde, s'ka më shqiptina të Zvisho, o mami, maj, o aqa, cica, ka pe cik cica në kështu shtrëngoj. Shtrëngoj forte koka, cik, shtrëngoj. Hajde, gjithë. E. A. O, Jul, o zemër, Jul Prejni në respektoj forë dhe përshnes Jul Prejni, prej, do të përshnes qa që unë atë, përshnes Altin Pjetri, Jul Prejnin, Prejnë Prejnin. E përshëndes edhe unë Altinin. Klinë tonë se menja. I përshnesim gjithë, ju du fort. Edhe unë ty, Klaudia, ta hengë kësha. Qa kamën? Ta hengë kësha. Po, s'kam ashtu. Thank you. Ka i qa pivin, maj. Ua, sa ish pivu, kam shumë frikë, pëse e ka ish manjak? Ah, të më shumë të si e... O, Flor, flasin të live i jodë zemra. Ua, e shumë manjak, për zotin. Ja, do të vini na, do të si, do ju si... Do të bëjt denoncim se e shumë manjak, e? Do vi të si, e, gra, ty të... Ua, sa ish pivu, maj. Ua... E, me rrë më kërë të qaj pivë, e? Ua, e shumë ti pi papar. Jam i papar, më kënari. Unë jam nona. Do vi Shqipëri, pire? Tërgomut. Më tërgomut ti pira, dhe unë pira. E shumë perverse. Am donë, frit, e, si dhe më pak ndjeshim. Ta shë në bë pak qefi. Kratë kanë terin në bytu të raftët. A dhe të lajmi në gjithë, kam flasin duke të reguar... I ga fla, kush njështë? Dhe të dalë lajmi me klaudin duke të reguar organet qenetarë. Rrejnë, e! Ha? Kënëme me ty genë si e malë lajmi, Jullë Gjullë të hengë shanë zemër. Hajde, rekord broken. Zemër. Me qa me erë është ti? Hiq. O Lali, them di qka unë, për këtë përsinë. Loj, e mëse ti ke thënë gjithë. Arsyja që pse ka të shumë vetëm njekin ofse gjenë dhe vetën të kunë, bëja to që asë një person kur dela e nuk e bënë, sepse o e bënë nga edukada, bënë që ka njëzit e vetë aty, ose nuk munden që ti ta shprejnë dhe vetën aty, a kupton. U jam kjo që dela e se rrujtë karin, plasë qapë ndje e këtu, tërgë realitetin, e ty jo gati ta fu shaka e në mund vesh. Ua, sa i shpifur, je shumë pervers, ore. Je, ua, qa manjaku je. Që që si e kë... O, ma! Aj, mami, merë për shpje për ty pare. Je shumë i shpifur, o. Ham don. Jo, se je manjak. Qo ta në kësha piqken. Bu, mami, moj, kam shumë frik. Ej! Kam shumë frikë. Bërti t'he o ma, e shiko këtu t'ashti, dhe bëjmë qënë, nëse mami dhe të përgjigjet, të e fjarin që dhe të shpërndaj për t'ini. Bërti t'me sa t'kesh fushi, nëse nuk përgjigjet, dhje se dhe vjetë palo e gërë. Për dhe sa se ruka e mami dhe ty dhe t'palo e gërë. Tani bërti t'fot mami. Sa i shpi furiki këse do dal nga live i po folle këshu. Mie, bërti t'he dhe herë o ma, nëse përgjigja jo nuk bëj Minorene parë të mush. E. Prape të prizi shqiptarë. Shiko këtu, bërti të herë, o ma, nëse të përgjigjët ajo, na, dhe të deshe herë. O gëndës. A ta ma bytha bërtasi shforë të ashtë. Jo. Si jo? Je shumë i shumë të urë. Je shumë i shpifur. Edhe pëse të kanë dalë putë që asë uratë? Dalë më jashtë që jamë. Tjo jamë e dorë më. E. Bërtit edhe i herë, o ma, bërtit i herë, o ma. Se i duke i ronë me darë. Po jo, ma, po them, bërtit i herë, o ma, ta shuafim nga përgjigjet mami ty, apo jo. E shumë i shpifu. Kam nga rrujta ka i një shumë i shpifu, e shumë i shpifu. Kam shumë frikë. I shpifu, po ropë, po halo apu në vë. E, po si që tha njeri, ke vajtë me minorene, tha. Po jo, ma, po pa dal një lajmë që, pa të nga tru lajmë që, zbëllot prifti që përdonaj 12 vjeqa. Sjallë, fyjë qikë Mihali. Mihali? A, fyjë dhe i herë? Ja. Fyjë mo?
Eksitohesh ti? Ti dhe jemi hali. Ti një ti të razonë, po bëj bukur. Ha. O gëtë zbytë pak me ta fut në fytë, pat me ta pëtë ta trotlojnë në sytë, thot mi. Me ta fut në fytë, pat pëtë ta trotlojnë në sytë. Më angrejë për lotë, thot Juli. Që faj nina, o ke domani vajë skuella. Uj, o jo, për zotë gëtë si me në shikimi ka pidhat këtu në Lion, veç një ka nevojë të lësini. E di vjetë këtë pjetë realitinë, se veç një shkof pidhat që unë e lari, e. O Klaudia, qip në gjë e egrë. Kërdi t'i esh, të pani. O Klaudia, qip në gjë e egrë. Tregoj historinë të mamë gjenë. Se ke për në dytë në Shqipëri, kur përdolava të me në egrë. O Flor, pas... Ua, seriosisht, ma Flori? O Flor, mas fillet, tam historinë të tuja në Italia, bu, për rejda ki. Mos tem që përdolava 17 vjeçarin që lenë nami, the që... E letë, së për famë. Famë, këtu dhe i bërni ato mua beteve 6.000 vete a këtu juve tani. Pa jo, ma përthejmë realitetin. Po mirë, mos a i bënë saka tani dhe ti e merë seriosisht. Ti ka, së famë që... A i pripti jo. Ti e guzhinjerë. Po jam guzhinjerë që shqip, pjo, ha, patate, gjithë ditën. Oke, okay, dhe unë pastrë shpia, sa të kishe ka këtu? Qa boti? Pastrë shpia. Dhe vish ma pastrë shpia, jemë. Po je në Francë. A visu ka bo shpia, shia bo. Dalë të shof, dalë të shof. Jare, dhe të regoj shpirë, dhe të shofis mobilimin në shpis time, dhe shikoj dritarë. Po, nërmaj. Dhe shikoj, dhe shikoj pivat që janë në atje, dhe shikoj prezervativat në tokë, dhe shikoj bla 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 në atje. E, dhe i bësh që të gjë. Ba, ba. O Klara, kla, e ka për vërtet duke përdonoj një vërtet. Ua, kam shumë frikë që ka manjak me vërtet, ika, ika. Ajde, kalof shumirë. Ajde, ishjurë.